Pas disa ditë qëndrimi në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, sot është lejuar hyrja e një autokolone me ndihmë ruse për serbët në veriun e Kosovës. Kjo është bërë mundur pas debateve të zhvilluara ndërmjet qytetarëve të zyrtarëve të Bashkimit Evropian me autoritetet ruse, të cilët fillimisht nuk ishin dakord që autokolona me ndihmë të shoqërohet nga policia e Ulexit. Dërgimi i këtyre ndihmave që nga autoritetet e Prishtinës u cilësua si një veprim politik, nga serbët e Kosovës shihet si shprehje për krahjes nga Rusia, e cila vazhdon të mbështesë kundërshtimin serb ndaj pavarësisë së Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Autokolona me ndihmë nga Rusia për serbët në veriun e Kosovës hyri sot në Kosovë pas 30 qëndrimi në vendkalimin kufitar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Jarin. Hyrja u mundësua nga një marrëveshje ndërmjet Bashkimit Evropian dhe zyrtarëve rusë, cilët u pajtuan që autokolona të shoqërohej nga një numër i kufizuar i pjesëtarëve të policisë së Ulexit. Misioni i Bashkimit Evropian për policinë dhe drejtësinë ndaloi të martë në kufi autokolona me 25 kamion, që bartin rreth 280 tonelata me ndihmë, që është përgjigje e Moskës ndaj një kërkese të rreth 20.000 serbëve për të marrë shtetësinë ruse, si mbrojtje ndaj asaj që ata quajnë ndjekje nga shqiptarët e Kosovës. Ambasadori rus në Beograd Aleksandar Konuzin kishte refuzuar kërkesën e Ulexit për të shoqëruar autokolonën me ndihmë apo që ajo të hyjë në Kosovë nëpërmjet vendkalimit kufitar në Merdar në veri të Prishtinës. Ai tha se vendkalimi në Merdar kontrollohet nga pushteti në Prishtinë që nuk njihet as nga Rusia dhe as nga Serbia. Zyrtarët rusë akuzuan Ulexin për, siç u tha, shantazh politik. Zyrtarët e Ulexit ngulën këmbë ndërkësh se ato janë e vetmja rrugë për hyrjen e ndihmave ruse në Kosovë. Edhe autoritetet më të larta të Kosovës thanë se dërgimi i ndihmave është një vendim politik i qeverisë ruse dhe jo pse ka krizë humanitare në Kosovë. Ata thanë se nuk do të lejohet hyrja këtyre ndihmave pa respektimin e procedurave të nevojshme. Grupe serbe shumëllodhen sot për të pritur ndihmat ruse dhe ambasadorin rus në Beograd, i cili postjerësh dorëzoi atyre një ikonë dhuratë kryeministrit të Rusisë Vladimir Putin. Serbët e shohin Rusinë si aleatën e tyre tradicionale, e cila vazhdon të mbështesë kundërshtimin serb ndaj pavarësisë së Kosovës. Rusia mbështet serbët në veri, të cilët po mbajnë të bllokuara rrugët që nga 25 korriku në shenjë kundërshtimi ndaj shtrirjes së autoritetit të Prishtinës edhe në atë pjesë të vendit. Situata në veri ku përfaqësuesit radikal të komunitetit serb bllokuan rrugët dhe u përleshën me forcat paqëruese të NATO-s ishte vendimtare për shtyrjen e vendimit të Bashkimit Evropian për të dhënë Serbisë statusin e vendit kandidat për anëtarësim në këtë bashkim. Më prera në qëndrimin e saj ishte kancelaria gjermane Angela Merkel, e cila tha se Serbia nuk i ka përmbushur kushtet për afrimin e saj me strukturat e Bashkimit Evropian, ndërsa ka krijuar një mjedis për dhunë në veriun e Kosovës. Ajo në fillim të dhjetorit rroqi vërejtjen se rruga e Serbisë drejt Bashkimit Evropian mund të realizohet vetëm nëpërmjet normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën. Një qëndrim të tillë ajo pritet ta transmetojë edhe të hënën me 19 dhjetor, kur pritet të vizitojë Kosovën. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.